Ai jemi të vetëm. Kjo është pyetja që na ka munduar prekoshe, së cilës Agjencia Amerikane e Hapësirës NASA synon t'i japë përgjigje. Të premten, ajo do të lançojë misionin e parë për kërkimin e planeteve të tjerë si Toka dhe jetës në hapësirë. Shkencëtarët do të mbajnë frymën tek sania Kepler e pajisur me teleskopin më të madh të prodhuar ndonjëherë do të ngrihet në hapësirë nga baza e Floridës. Nëse gjithçka shkon mirë, atëherë Kepler do të qëndrojë 3 vjet e gjysmë në hapësirë, duke monitoruar 100 mijë yje në galaksinë tonë pranë konstelacioneve Lyra dhe Cygnus. Teleskopi nuk do të marrë fotografi normale, por tepër të detajuara në varësi të shkëlqimit të yjeve, të cilat do të fotografohen për disa orë rresht, për të parë ndryshimin më të vogël. Nëse një planet kalon para yllit, atëherë drita e tij do të zbehet për 12 orë. Kjo do të ndihmojë edhe në përcaktimin e madhësisë orbitale të planetit, masës dhe temperaturës. Është njësoj si kur të masësh një mushkonj që e shikon me dritat e makinës. Megjithatë, NASA thotë se nuk është kaq e lehtë, sepse ylli më i afërt është mijëra vite larg.